bashkuar në kryetari I Lëvizjes Socialiste Prit në Krim, zoti Petrit Vasili, ish ministër shëndetësie, I cili ka kaluar përfundimisht çdo lloj simptome e shoh. Petrit Vasili, përshëndetje, mirë se erdhët. Mirësevgjë. Ne kemi folur bashkë, kur ju sapo e kishit kaluar, po kemi qenë në lidhje Skype, më bëhet qejf që jemi përsëri bashkë, por në studio. Duke qenë që ju e kaluat, nuk dua t'i rikthehem gjërave që ndoshta ju mund t'i keni konsumuar ose ndoshta jo kompjuterit dhe që nuk është se mësoj kanë një interes shumë të madh për publikun si e kaluat. Por çfarë mësuat për mënyrën se si menaxhohet nga eksperjenca juaj personale, nëse mësuat diçka. Vetëm gjë me do të bëj një marrëveshje fjalë me ju. Nuk do t'i referohem asgjë timen personale në gjitha konsideratat që pasi do kemi mundësinë të diskutojmë bashkë edhe për çështjen e pandemisë, pasi do duket sikur ishin sikur janë të afektuar okay. nga subjektivizmi. I lëm. Më mirë t'ia lëm një analizë që është edhe gjatë ftohtë sa se edhe qytetarët besoj kanë nevojë shumë më tepër për këtë. Shikon, ka një gjë shumë qytetar, domethënë shumatorja, ju politikanët vilni mendimet e qytetarëve dhe shumatorja e mendimeve apo eksperiencave qytetarëve përkthehet në një qendrim politik që opozita ka, duke thënë ka kohë X ditë për shembull nga bërja e testit, nga marrja e përgjigjes ose nga regjistrimi te 127-a, nga ardha, dilemat e mjekëve të familjes, çfarë duhet bëjmë kur endri kanë simptoma, ta mjekojmë ose ta mjekojmë, s'ka përgjigje në testit. Por të gjitha këto kanë dalë nga eksperjenca e individëve. Midat e lëm se si e ka kaluar Petrit Vasili, apo si e mund ta ketë kaluar Endri Gjafo, apo çfarë ka hequr njëri tjetri dhe flasim pak çfarë keni sot qendrim për mënyrën se si po menaxhohet pandemia. A është menaxhuar mirë apo menaxhohet brenda limiteve? Shko si puna, e bë, që t'jemi... Prap do me më rrave shifjale? Konkret, jo, absolutisht. Unë nuk doa... të, doa që, sepse mësoj një moment shumë delikate dhe doa t'jemi drejt për drejt. Së pari, tashmë kemi hyrë gati në muajin e 10 të pandemisë. Dhe praktikisht ka shumë për të thënë. Por, një gjë është, mund të thuhet me gojën plotë. Një seri inkoherencash. Pra, vazhdojnë? Veprimesh të papërshtatshme, në momentin e dur, veprime të gabuar atëherë kur duhet ndodhin, pra, janë shpenzuar energji në disa raste krejtësisht pa vend, ndërkohë që rezultatet nuk na kanë premtuar. Të kërkoj unë një gjë, një marrëveshje fjale bashkë. Ja, vetëm një sekundë ta mbaroni patjetër. Bëjmë një marrëveshje fjale. Mos i referohemi periudhave që jo me gazetar tjerë, po vetëm ne të dy bashkë kemi trajtuar më së njëherë. Marim aktualitetin, pra marim momentet të paktën le ta quajmë që kur kanë hyrë testet e shpejta, kur është vënë re një rënje e shifrave dhe kur kemi një vendim të ri të komitetit teknik për një orë policore ora 22. Nuk mund ta bëjmë, nuk mund të bëjmë dot apo. Se po të shkojmë në mars, në korrik edhe në qershor pastaj. Po nuk shikoj si është problemi. Më vjen mirësisht po them këtë gjë. Unë jam në kryetari dësisë, po këtu jam rrëdhë parë dhe mbi çdo gjë, si njëri që ka administruar në vit parë pandemi dhe epidemi dhe kam detyrimin të flas edhe për zanatin tim si specialist shumë i vjetër në shëndetin publik, do bëj patjetër një analizë profesionale. Si jashtë kësaj, të tërë mjaft koleg me të cilët kam punuar i kam pasur në krah, do thon çfarë po thot Petri. Dakor. Atëre, më lërta ta shpjegoj deri. Atëre thjesht jo, ta vazhdoj, ta vazhdoj. Inkoherencat që ju keni analizuar dhe evidentuar më herët, nuk janë rikuperuar në këtë fazë të mëvonshme të menaxhimit? Së pari, ne si vend, nuk ne kemi ju keni gjuar shprehën e madhe vale 2. Apo jo? Po, absolutisht. Ta fikim këtë gjë që të jemi të qartë me qytetarët. Ne s'kemi pasur asnjë val, as të parë, as të dytë. Ne kemi pasur një ecuri spontane të pandemisë jashtë kontrollit. Për çfarë arsye? Piku i jashtë quajtur val të parë, ku ju mbani mend që ne kemi kërkuar, kemi thënë, por pse s'kemi kurbë ne ndryshe nga gjithë globi? Pati 28 raste. Piku i të jashtë quajtur val të dytë arrit deri në 880 raste. Ju nuk numëroni dot asnjë vend në glob që të ketë pasur një val të dytë 40 herë më të madh se e para. Po pse? Nuk ka val të dytë disa me 10 herë më të lartë se e para, sepse sjellja natyrale e viruseve është pas një vale të parë, pra do thot një duke të parë, ka një duke të dytë që ashtu, nëse duam të bëjmë një krahasim, si ato likundet e tërmetit janë gjithmonë më të ulta drejt shuarës që bëjnë edhe shuarën e pandemisë. Sepse duhet dini që pandemit janë shuar në kohë më të gjatë, por janë shuar
edhe kur nuk ka pasur njerëzimi vaksina. Apo ja, kanë bërë ciklin e tyre natyror. Tani, ju vetë, si gazetar, duke pasur këto shifra, thoni, po si ka mundësi që kishin bërë parë 28 raste në maksimumin, në kulmin e çfaqjes, pa pas që asë një loj mjeti, pa njojnë e gjërave, një vetë vdekshmërie, thuaj se inexistent, dhe tani kemi 810? Tani vim të situatë aktuali që ju intereson juve. Qa dalot, qa një koherenca shka? Mirë, t'japim një përgjigje asaj pyetje që mos talem pyetje, mos talem pyetje retorike. Pyetje është retorike kështu, sepse çfarë ndodhi? Pati një lockdown, po pra, i cili... A i mvishet këto shifra të ulta karantinës? Jo, sepse çfarë ndodhi? Për një arsye shumë thjeshtë. Në rast se do të kishim testuar gjithësisht, do të kishim kuptuar të gjithë cila ishte situata e vërtet, ç'të mira apo ç'të këqira pruri mbyllja totale, lockdown, që i thonë anglisht, por që mbyllja totale. Ndërko, testohesh në mënyrë minimale, aqë sa përthujtë në mënyrë të papërfilshme, dhe natyrshëm nuk kishin as specialistët dhe as publiku një pamje të realitetit. Post testove, i dashurendi nuk ke realitet ndorë. Nuk ka një mënyrë tjetër për ta kuptuar realitetin e epidemiologji. Nuk ka një fotografim satelitar. Vim të situatë e sotme. Ju keni dëgjuar që komiteti ekspertëve ka marrë përsipër të vlerësoj situatën dhe të marrë disa masa edhe më të forta shtrënguese, apo jo? Tani do drejtohemi ekspertëve dhe lartë e poshtë nëpër botë. Se tani nuk jemi një botë izoluar dhe këtu nuk kemi 10 ekspertë më të mirë të botës, pavarësisht njohjes personale që kemi për ta, janë ekspertë, të cilët bëjnë punën e tyre, por janë më të mirë të botës. Çfarë thon mjetet, çfarë thon masat kufizuese? Në raport me çurin e pandemisë, masat lëshohen, pra bëhen më pak të forta, apo forcohen. Dhe ju keni parë, Italia fqinje përdor termin zone kuqe, zone verë, zone jeshile. Zona kuqe dhe niveli më lartë. Po, dhe në momentin që tregusit e vjen bie, që e parë lajmi parë është zbret një zonë ku kufizimet bie, jo të gjitha, po fillojnë lehtësohen. Çfarë ndodh në Shqipëri? Pak para minutash u bë buletini i ditës. Po. Dhe sot janë 389 raste. Po. Sipas shifrave zyrtare tani me 2420 testime, 3 autonomi. Po, dakord me to, me shifrat zyrtare të punem. Tani, në momenti kur ty nga 810, vin 389, dje 400, tjerë, pra ke një përgjysmim, është një, në gjuhën e epidemiologjisë, është një rënje e rëndësishme, se është një rënje me 50%. Natyrshëm, gjë e parë që shkon mendja, duke parë, dhe tër botën, do të ketë një lehtësim të masave. Tek ne ndodhe kundërta. Masat forcohen. Tani pyetja që do të bëj publiku, i cili do të bëhet pjesë e zgjedhjes sot, po më shpjego pse forcohen masat? Sepse pritshmëria është për vitin e ri të ketë një po nuk ka pritshmëri. Mbledhje njerëzve në familje të gjëra. Jo, nuk ka shumë, nuk ecën shkenca kështu. Secën. Po nuk ecën shkenca kjo. Ky është çdo profesion tjetër mund i lejoj vetes hamendje sepse nuk është konfident me profesionin. Nuk ka epidemiologji, nuk ecën kështu. Pastaj nuk është pazar, nuk është shkencë. Për. Pra do të thotë, këtu nuk ka asgjë tjetra që vjen një masë, lloj masave. Një sekond. Jo, ma le ta çoj sikse zota kupton qytetarët. Është interes tyre. Tani nga gjërat kryesore të tjera është kjo. Nëse kanë bërë një analizë komitetit ekspertëve, do thjesht gjatë këto do thoshte, çfarë kemi evidentuar ne? Kemi evidentuar një shkak kryesor, janë lokalet. Përkatë, bar, kafe, restorante. Pra, kjo ishte pyetja në fakt, po, në logjik. A gjeni dot racionalen brenda asaj që ju e quani irracionale? Po bëjmë një pyetje tjetër. Urdhë, zëre se do isha në tavolinë të ekspertëve. Por po kemi atë hamendjen që thua ti të grumbullimit festave, një hamendje e lloj arsyeshme, ajo që thua ti, si gazetar si qytetar. Atëherë ka një gjë, gjithë prap opinioni do pyesi. Ai një qytetar nga shtëpia mund të drejtoj pyetjet e ty. E thot, po mirë, pse nuk marr një masë të kufizuar, e dhimbshme është vërtet. Basë sa e ore caktuar mbyllën bar, kafet, restorantet, dhe të gjitha të tjerat që janë në shërbim qytetarëve, një marketet e lagjeve, farmacit, të tëra shërbimet tjera që janë bazike, të cilat dihet që në dimër shqiptar, në karakteristikën tonë, po dhe europiane, nuk është se ka në i frekuentim basë orës 8:30, të jenë për çfarë arsye. E para, bëhet fjalë për kufizime, jo për shtetërrëthim. Po ato hapur janë, farmacinë gjenë hapur. Janë... Fal, të gjitha lokalet në orën policore janë të mbyllura të lokalet tëre. Po. Jo lokalet, gjithë lokalet shërbimi, edhe po duash blesh një desh bukë. Jo, këtu ju kundërshtoj. Në zonën ku jetoj unë, ka të paktën... Ske që më kundërshton më për është, unë lexoj aktin normativ, edhe sigur të kesh parë një abuzim. Ka të paktën dy mini markete të hapur.
ka restorante të cilat bëjnë delivery katerin. Delivery ka qenë edhe në kohën e lockdownit absolut. Tani, akti normativ nuk e lejon. Në orën 10, thot hyn në funksionim ora policore. Në rregull, që unë të rrëzojë shpëtimin tënë, tani, hajde luftojmë bashkë. Kur ti e këtë të ndaluar dalë në orën 10, se ata funksionim me plumë brapa krave, ku do shkojnë, në cilin supermarket do vetë të bëjë? Ku do vetë të bëjë? Nuk ka harroj të marë qumshtin e fëmis. I duhet marë një gjithë, do mëzdosh me një qaj, do vetë të marë të api. Po tani... Që ku pëtim ka kjo loj kuvizimi, në basë orës 10? Qa do të themë shumë thjeshtë? Që mos të ndërpresë, se mund të diskutem të... Jo, propozimi ishe shumë thjeshtë. Lokalet, barë, restorante, kafe, në basë e orë mbyllë. Okej. Jeta, me përdorimin e masës gjithave, kuvizimin, me distancët, jeta vazhdojnë. Po, ju patë sot një reagim që ishe shumë logik. I George Frendos. Më dolet në shteg. Po, sigurisht, po pse, se një masë pa arsye. Një masë pa logik. Që George Frendo ka lëve vete, koronavirus. Po, sigurisht, thot, unë ka marrë gjitha masët, që është moment të kyç në jetën e religionit, moment i pashkve, apo jo? është kështu? Krishtlindjeve. Pashka po e po, se është më rëndësishme në krishtlindjet jemi. Tani, thot, unë ka marrë gjitha masat që të respektojnë regullat e tua. Për fatë mirë, ditë e mirë, këtë rëgusit shkojnë e bjen, apo jo, që pas dërëm e zyrtare. Ti mi jebë një masku visuse të pashqyshme, të pa motivuar, dhe gjikundit pa konsultuar. Ku duhet dalë kjo? Duhet dalë të kajo që thamë kryet herës. Inkoherence plot dhe mjekësore dhe sociale. Sepse efektet janë sociale, shumë të forta. Vazhdojmë i bëjmë shërbim psikologjisë mbylljes, që zgjati shumë. Duhet dini që sot bota po përbalet shumë me shumë problemet karakterit psikologjik, e tjera tjera mjaftë, sepse 10 muaj në një deformim të jetës shoqërore të mbarë globit, janë një traumë e rëndë e jashtëzakonshme. Dhe që kanë bërë? Ju keni parë gjithmonë që gjithë kanë përdorë temi lockdown e moderuar e njërën tjetën e tjetën, kanë qenë shumë kujdesshëm dhe ku shifrat e tyre kanë qenë në nivele shumë të larta. Për çfarë arsye? Sepse u mësua nxorën mësime nga momentet e para, një profesor i madh italian, nga virologët më të mëdhenj, thoshte sot në Itali, ku kishte një komitet ekspertësh për të shkëlqyer nga vipamja teknike, thoshte disa gjëra do t'i kishim bërë më mirë ta kishim dëgjuar më pak politikën. Dhe kishte plotësisht të drejtë. Dhe tani çfarë mësuan? Mësuan që lockdownin të parësyshme, mbylljet e jashtëzakonshme, jo vetëm që ndihmonin drejtim pandemisë, në planin praktik, në planin e efektit në numër reduktimit të infektuar. Absolutisht, por krijonin thjesht vetëm një klim tensioni, stresi anë këtij dhe dekurajimi sepse lockdown i fortë, shifrat rriten, atëherë qytetari thotë, "Por çfarë po bëj këtë sakrificë?" Dhe një nga gjërat që e ul besimin, kjo është këshill miqësore. Është ndarë vazhdimisht, po të shikoni. Këshill miqësore për kë? Për qeverinë. A për qeverinë? Patjetër. Okej. Po të shikoni, masi ata që komunikonin shifrat e pandemisë ishin zyrtarët, qofshin të qeverisë apo të tjerë, ndërsa shpjegimet më të mëdha dhe autoritetin po në njëjtën foltore e merrnin gjithmonë personalitetet. Për shembull, drejtori i Institutit Superior në Rom, që është një nga gjigantët e shëndetit publik botëror dhe europian, Silvio Brusaferro, ishte ai, po themi violinë e parë zëri kryesor. Pse? Ka një arsye shumë të thjeshtë. Një profesionist me autoritet të madh profesional dhe shkencor bind më shumë njerëzit. Kurse këtu çdo lajm del o nga goja e Edi Ramës, o nga goja e kësaj ministres, Vasiliu. Tani, ç'është është tillë? Tani, falë, një sekundë, të prezim një sekundë, kur doli Komiteti Teknik, ju thatë, ju, Petrit Vasili, po? Më thatë mua, ka marë tagra ekzekutive që nuk i takoj një komiteti ekspertës që normalisht duhet vetëm të këshiloj. Shpikoj masat, po them. Masat që meren, se për të fliftitit në emër, Komiteti Ekspertëve vendosi. Po? Si vendosi? Në emër të kujtë. Do më thuash, unë jam njëri i ekspertët, do bindë qytetarin e ndërgjafë, do i them, për shkak se këtë regus, ka këtë rritje, për shkak se kemi këtë, për shkak se kemi këtë, po marëm një masku vizuse, cila ndimon për këtë, për këtë. Në masimbarim shpjegimin, mund të keni një pytje, ju pa tjetër, mirë logisha, mund nësë keni pytje fare, a ma jeni qëtë që kuptuat që ne do vazhdojmë i sakrificë, apo dhe më të madhe, në emër të kësaj dhe kësaj. Urdo, sot po pysë, numrat i kemi gjysëm për gjysëm. Si justifikon shtimin e masave, kur kërkoj me 880, i thamë, rishikoni masat, po presim në një dy javë të shikojmë situatën. Po, e prite dy javë, me dhe me kësi të mata u përmirësua, duke përmbajtur numrave. Ju i besoni shifrat? Sepse ka bërë një pyetje. Ka eksponent të së djathës, të cilët i vënë në dyshim shifrat. Shikoj të themi. Dhe nëse do të përpiqemi të kërkojmë arsye brenda asaj që juve ju duket irracionale e parësyshme,
Vetëmja gjë është që shifrat nuk janë këto, dhe këta po e shtrëngojnë sepse, ose pastaj ai supozimi që bëmë të dy bashkë që pritshmëritë për një shtim në rastin e festave të funditit, po i bëjnë të jenë kujdesshëm. Tani çështja që ndron këtu. Një nga inkoherencat apo një gjë që kërkon shpjegim është që ndërkohë që rastet bien me dy fish, sot kishin 13 vdekje. Më nuk kemi rënje të vdekjeve, vazhdon vdekjet janë dy shifrore 13-14. Por, prit, më fal. Se po flasim, po flasim ju e shikoni që kemi lënë më njëan politikën. Por tendenca botërore dhe europiane, se ne jemi pjesë e një kontinenti, nuk kemi diferenca të jashtëzakonshme qoftë në profilin natyror, as shpërndarjes epidemiologjike, as të vendeve mesdhetare të tjera, shikoni që në të gjithë vendet, edhe në rastet e shtimit të numrit, masiv të numrit të rasteve, raporti me vdekjet ka qenë shumë më i ulët se sa në valën e parë. Pse ndodh kjo? Kjo kërkon shpjegimin e ekspertëve. Un me kaq sa më shpjegojnë këta ekspert, kjo qeveri, mua, më shpjegojnë sa nuk më japin asnjë shpjegim. Atëherë un jam detyruar të un jam detyruar të ngrë pyetje sepse nuk bashkëtoj me njëra tjetrën. Të themi që Shqipëria, në Shqipëri qarkullon një virus, një koronavirus i ndryshëm, jo nuk është vërtet. Kjo nuk ka ndodhur. Ka njerëz të cilët refuzojnë të shkojnë derisa kapin një fazë të rënduar, të shkojnë në spitale. Pra mund të thuhet që ka një besim të ulët në një pjesë të njerëzve, që të mos bëhem absolutist dhe të absolutizoj sepse nuk di se sa është kjo mas, po ka njerëz dhe edhe në rrethin e të njohurve të mi që refuzojnë të shkojnë në spital. Po dhe marrin mjekimin në shtëpi. Po problemi është i tillë. Kjo a çon në një agravim? Shikoj, e parë punës që të jemi objektiv, të gjithë njerëzit në një nevojë të caktuar do të drejtohen spitaleve dhe janë drejtuar spitale. Dhe numrat janë aty. Gjithmonë flas me numrat e qeverisë, nuk flas me numrat e mi. Hamendjet e mia, avipan profesionale janë të tjera. Nuk dua t'i ndaj këtu me ju, në kuptimin jo të këtij fjalës, dua që të jemi sa më të qartë mesazhet që u japim qytetarëve që na ndjekin. Por, një gjë është një fakt, që qytetarët, ju vetëm ka kërkuar ndihmën mjekësore, por ne kemi pasur në kronika shumë interesante që ju keni dhënë shpeshherë, kemi pasur ja pas inundim në dyert e spitaleve për të marrë ndihmën mjekësore. Është apo jo, nuk qëndronin ambulanca pafundësisht në këtë gjë? Ka pasur referime pafund që ka vështirësi për të marrë tamponin. Ka ngjarje të tilla brenda 4-5 ditëve, sot kishte ndryshim të lehtë. Për 5 ditë me radhë numri i testimeve binte progresivisht, derisa ra në masën 30% deri ditën e ndjeshme. Pra, 5 ditë më parë ishin 2800 testime dhe arritën 1900. Nuk mban një pandemi inkoherenca të tilla. Sepse ne kemi dhe një problem të madh. Mbasë mund ta diskutojmë më mbrapa. Që ne jemi një vend që nuk kemi një datë se kur mund të kemi vaksinën dhe ku mund ta fillojmë vaksinimin. Kjo është pyetja e dytë, ose le të themi çështja e dytë e madhe që duhet të pyesja, çështja e vaksinës. Dhe kjo çështje çfarë të bën? Kjo të bën që të tërë sistemin e masave të tjera duhet të intensifikosh maksimalisht, sepse je pa një projektim në horizont, sepse duam apo s'duam ne vaksina, shkencërisht, por dhe botërisht është parë si mundësia objektive e madhe për të dalë nga ky tunel. Kjo është e vërtetë. Atëherë vim te vaksina. Ne kemi pasur lajm këtu në ABC, s'është se prodhuam ne lajmi është ka dalë, domethënë që ekziston një mundësi që sistemi COVAX, pra domethënë gjitha vendet me të ardhurat të kufizuara, vendet të pasura, vendet të zhvilluara që ishin bashkuar në kuadër të OBSH-s, mund të kishin akses te vaksina, mund të dështoi sipas vet OBSH-s, një raporti të OBSH-s. Tani në këto kushte, ne dhe kur them ne, e kam fjalën për shqiptarët si pjesë e Ballkanit Perëndimor. Se lajm tjetër ka qenë që Bashkimi Evropian te pricat e veta do t'i japi Ballkanit Perëndimor. Duhet të presim lëmoshën, duhet të, për shembull, Serbia ka qenë pjesë gjëra që ndodhin nuk. Serbia ka qenë pjesë e fazës së tretë të testimit të vaksinës kineze. Se kinezët ju e dini, po unë po them për teleshikuesit, nga që e hoqën virusin nga territori i tyre përmes masave drakoniane të mbylljes, fazën e tretë të vaksinave të tyre, dhe janë nja 5 vaksina kineze që janë zhvilluar, i bën me vende si Brazili, Emiratet e Bashkuara Arabe, u vetë princi bëri vaksinën test të Kinës, Serbia në rastin konkret, e plot vende të tjera.
dhe do t'u japin një pjesë vaksinash falas këtyre vendeve që u bën pjesë. Tani, çfarë duhet bëj Shqipëria në këto kushte? Të marrë vaksinën ruse? E para ka një vaksinën kineze më të lirë. Fal. E para punës, ju dini Serbia ka filluar të vaksinojë me Pfizer. Mirë, dakor, ky është fakt publik. Po, pra fillimi, startimi është shumë i rëndësishëm. Është shumë i rëndësishëm. Asë do të kishte marrëveshje tjera, do të merrte një kurajë kaq të madhe, do fillonte me të tilla vaksina. Por ka filluar me Pfizer. Pra ka shumë nuk kanë filluar vaksinat kineze, vaksina ruse ka filluar. Vaksinat kineze ende janë në fazë finale. Jo, duhet të them vetë vaksinë. Se ka filluar me Pfizer, po vaksina. Jo, e ka filluar me Pfizer sepse di shumë mirë e qeveria e Serbisë, di shumë mirë që dihet cili është integriteti shkencor dhe besueshmëria e vaksinës, se këtu fillon dhe këtu mbaron gjithçka, sepse ndryshe publiku, sistemi vaksinimit nuk është i detyruar për Covidin. Në rast se ju refuzoni, nuk ju detyron njëri me ligj ta bën. Pra nuk është si vaksinat e fëmijëve që i bën me detyrim deri. Se ti nuk je besueshmëria të tilla, mua si qytetar që do inokuloj, do inokuloj virus të dobësuar. Në një farë mënyrë, atëherë mund ta refuzoj. Dhe ky është ky një problem madh. Po tani vim tek ne. Sipas duhet ditur disa gjëra për Covaxin. Covaxi është vërtet një aleancë për këtë vend, që ka marrë përsipër të furnizojë rreth 91 vende, 67 vende shumë shumë varfra. Po dhe Covaxi, se ka me Pfizerin. Po këtë. As me Modernën, pra. Këtu, po ju më lër ta zhvilloj, këtu do të dal. Dakor. Sipas një raporti të OBSH-s, raporti brendshëm këtyre, Covaxi duan edhe 4 miliard dollar tjera që të plotësojë të tërë atë që ka një ide për ndihmuar këto vende, që nuk i disponon për momentin. Ka lidhur disa marrëveshje jo detyruese. Marrëveshjet jo detyruese janë marrëveshje shumë fleksibël, të cilat dhe mund të mbahen dhe mund të mos mbahen nga prodhuesi. Dhe ka qenë i lidhur me Novartisin, me Sanofin, me Johnson & Johnson. Novartis zviceran e Sanofi franceze. Por të mos harrojmë, janë të gjitha supermarke gjigante, të cilat kanë qenë janë të shkëlqyera për sa takon disa vaksinave tjera, me të cilat furnizojnë gjithë globin. Në këtë pikë ju e dini që janë mbrapa, janë nuk janë në ritmin e tjerëve, kërkojnë shumë kohë që të përfundojnë, kërkojnë kohë që të certifikohen. Pra, në horizont kemi Pfizerin dhe Modernën. Pfizerin dhe Modernën janë realitetet dhe ka shumë shpresë që vaksina e Oxfordit do jetë diçka shpejt, do edhe kjo gjë. Por këto janë realitetet. Tani gjë e parë që do ndodhte, do bëhet pamundur duke shfrytzuar atë që ti Shqipëria është një vend i vogël, të bëjë një negocim agresiv me para në dorë, pra, si që bëjnë ato tendrat sekret që i bëjnë me vrapë me vrapë? Po i kam para në dorë, se është nga 20 ca dhe 30 ca një dozë vaksine, po, mirë bëjnë në funksion të Modernës, apo të Pfizerit. Po mirë bëjnë pyetje këtu dhe problemi i Pfizerit, se ju e dini më mirë po, se unë. Në ruajtja e Pfizerit është... Po në alërë bëjmë edhe 2 minuta politikë, po ne kemi 1 miliard e 200 milion, vemi bëjmë 1 miliard e 200 milion, kjo qeveri i e për miliard baldera. Dhe kurse ka parat për vaksina? Po ne kemi shtetet vogla, po vi nga vaksina, po shkëri të testimi. Ju dini që Slovakia bëri 2 milion e gjysë teste në 3 ditë. Apo se shumë? Kur ka vullnete, që do t'i shpëtosh njërzit, qytetarët e tu, nuk ka nevojë të shkosh të thosh do shkoj sy në Amerikë, të vetët qijem sy me penelat. Në rrasë do kishtë një sy dhe niset kërëmisi nga anë e anës vetë atje për shumë, do vetën se për të kështë bërë një biset para prake, të vinde me një kontrat para prake, të merte një parti, qoftë të kufizuar, duke thënë ne jemi vëndi vogër, ne në ndimon dhe një sasi shumë e vogër, por fakt ishtë ky, sot, për te fjalëve të bukura, për te fjalëve që nuk hynë punë, sepse çdo qytetar pret do ta kemë, do ta kemë vaksinën, nuk ka asnjë ditë, asnjë afat përcaktuar se kur do kemi vaksinë. E përballë kësaj është një realitet i përditshëm që qindra qytetarë, infektohen. Dhe me potencial për të infektuar e të tjerë, me një sistem shëndetësor me ato probleme pa fund që ka, me mungesat që ka, pra është një histori pa fund. Dhe si e tillë, kjo kërkon përgjigje të qarta, nuk mund të bëhet. Domethënë, ne nuk duhet mendojmë që kur të na vi vera përsëri ne do kemi marrë vaksinën. Nuk do t'i bëjmë llogarit në këtë mënyrë siç mund t'i bëjnë vende të tjera. Ne do t'i bëjmë llogarit me menaxhim, apo jo. Do duhet të menaxhojmë, të kullundrisemi me këto që kemi. Shiko, praktikisht historia e fondeve. Po. Duam ne pak muaj do ta kthejmë kokën. Ne edhe ky është kjo qeveri dhe kur vuri financimin, vuri financimin e mbani mend,
dy herë më të vogël se Kosova, financimi për parë. Në të gjitha rastet, është shumë interesante, kjo është e gjitha në thonjëza, që kjo qeveria nuk kursen për këto PPP që vazhdojnë, i vazhdojnë sot e kësaj dite, ke parë, ju keni parë që apë ndodhë, pa fundë, që janë qifra të janë publike, ndërko që parat mungojnë. Duhet di një gjithë, në sistemin e negocimit, në rasi e i drejt për drejt, dhe i gatshëm që të përgjigjesh në një kohë rekord, sepse duhet di një gjithë që kompanit e mëdha janë bizneset mëdha gjigante farmaceutike. Nuk janë thjesht, nuk janë realitete politike. Dhe kur negocion me kohë dhe kur e di që ti si një vend me këto turbullira që ka sistemi shëndetësor, se nuk është një sistem shëndetësor i fortë, tash ti e di një dira më thotë, ne jemi si Gjermania, Anglia, Franca, po kjo është për publik, nuk ka njëri një shqiptar që beson që sistemi shëndetësor shqiptar është si sistemi gjerman, anglez apo francez. Tash këtë ta lëm këtë, kjo është një ta lëm atje, i ka që fletoj jemi edhe 50 herë më mirë thotë njëri nga Gjermania, 10 herë më mirë nga Italia. E ku diun nga këto? Tani këto janë idiocira që i shkasin një budallaj. Po flas rrim te kjo gjë. Në këtë rast ka një gjë shumë konkrete. Sa më probleme të kesh në sistemin shëndetësor, aq më shumë nuk do të kursesh. Se në qofë se këto sisteme janë sisteme gjigande, kanë, si me thënë, kockë të fort dhe mund të bajë dhe të rënditje të mëdha, sistemi i dobët shëndetësor nuk i mban dot. Atëherë do investon fort tek vaksina, që është bazike, është masive dhe del nga situata. Në dukje, për një mendje shkurtër, duket sikur po ta xhoja 50 milion, 80 milion euro për vaksinë, sikur kam harxuar shumë. Asgjë s'ka harxuar. Ke kushtuar 100 milion tjera për ekonominë, sepse ekonomia kupton duke funksionuar me kuvizime gjitha vetëm pson goditje vazhdimisht. Nga pikpamja shëndetësore i ke kursyer sistemi shëndetësor për 100 milion euro, sepse shumë cmur në këtë klim që është krijuar pa dashje transkurohen, shumë patologji kronike lihen bazdore, shumë patologji kirurgjikale sigurisht nuk trajtohen më përpara, fobia, Covid-19 është nga të gjitha anët, bën që shumë ndërhyrje të shkojnë dhe shumë shëndet e njerëzish transkurohen, të cilat kushtojnë pasaj kurimi shumë herë më tepër. Pra, po një qeverisje më të hapur do kuptonte që sa do të shpenzonte për vaksinën, ishte në gjithë rastet e fituar. Pra nuk ishte shumë gjë. Por ama kjo kërkonte të thoshe që kanë paguar 3.9 milion tek Covax, gjë që e thon çdo studio. Çdo studio e thon. Pa u lodhur. Në fund të fundit, qytetari më i thjeshtë do vi të intervistohet nga ju, nga një të bëjë një vox pop, do thotë kur fillojnë vaksinat. Është një pyetje e cilët ose nga 1 në 15, për i fjalë një hapësirë 15 orë kur. Sepse ndërkohë që ne flasim, kjo s'është për të bërë politikë, po të tërë ata që janë smur me Covid, ju e dini. Ne kemi eksperiencë ato drejt për drejtë. Mm-hmm. E dim se sa kushton edhe trajtimin banesë. Nëse do t'i kishte edhe nëse dikush do t'ja shtinte në mend që shikon që ose sjell vaksinën përpara 25 prillit mund të fitosh zgjedhjet, do ta kishte bërë këtë, se varet se si ja shtrojnë diskutimin. Nuk e di, do, me thënë drejtën... Se 80 milion euro për të fituar zgjedhjet, edhe unë t'isha kryeministri kisha paguar. Shikoj, unë e mirë kuptoj absolutisht 100% cinizmin tuaj gazetares, por çdo minutë edhe çdo sekond kohë e humbur janë jetë njerëzish. Se ne diskutojmë sot, po 13 njerëz e kanë humbur jetën. Mund të ketë të tjerë me Covid që humbin jetën që nuk janë të evidentuar, sepse unë kam bërë një pyetje. Media nuk para i merë këto që ti pishtjeloj. Kur Lurzim Basha bëri një denoncim për lidhur me evidentimin e vdekjeve, që nga situatë e mbrapa, duke krasuar me atë situatë dhe për para, me një mesatare numra shpoti një të rasteve të reja, rritja e vdekshmërisë ka qenë me 108%. Ne kam identuar në mjaft status se duke marrë shifrat zyrtare të Ministrisë së Shëndetësisë, jo të mjaft. Jo shifrat mia edhe jo. Deri në shkollë, jo. Se ne kemi pasur zotin Basha në studio, kemi pyetur të zotin Basha. Nuk ka vënë re në një ndryshim shumë madh në një kohë, një javë para edhe 14 ditë mbas. Tani denoncimi. Andaj pyet se sa keni shtrirë. Në shëndetin publik, besoni tek mua, të është një analizë e bërë me të dhëna. Jo, në rregull, pra prandaj pyet se nga data 20 nëntor. Po, 19 e bëri. Dhe kaq, edhe deri në ditën që flasim sot. Me 25 ditë përpara, pra dy periudha të barabarta, me një mesatarizim afërsisht numri është i njëjtë, rritja ka qenë me mbi 107-108%. Ka reflektuar? Këto janë fakt. Ka ndryshuar metodologjinë e për llogaritjes? Fal, komiteti ekspertëve duhet ditë të jepte një shpjegim publik. Petit Vasili,
Shumë faleminderit që ishim bashkë. Një detaj që më kujtuat tani te çështja e menaxhimit, pra në mungesë të datës se kur do të vi vaksina në Shqipëri, po kujtohem që një nga gjërat që e ka kërkuar opozita, me sa duket po bëhet ose do të bëhet, është ajo e vënies në eficiencë të spitaleve rajonale, ku një dy prej tyre ka pas pavione që pak ministra ka shkuar, ka treguar pavione. Një batutë të fundit. Po. Një super sfidë. Në kohë që flasim për vaksinimin gjithmonë. Që është instrumenti për të dalë përfundimisht nga pandemia, sepse të deklaruarin 50 mijë raste. Po. S'mund të flasë dot njerëj për imunitetin e tufës apo jo. Okej. Okay. Jemi shumë tutje. Imuniteti po, absolutisht, nuk jemi do të thoshte po. Të ishim në rendin e 1.800.000 qytetarëve të infektuar. Këtu jemi rreth 40 herë më pak. Kështu që ky është një skenar i përjashtuar. Do duhet një logjistik super e pajisur për të përballuar vaksinimin më të madh të gjitha kohërave. Sepse vaksinimi gjithë popullatës në tapet, sepse vaksinime bëhen, po bëhen në të porsalindur, bëhet e kjo, bëhet ka, ka një target shinjestruar. Po, në këto shifra nuk është bërë kur një fushat e tjilë. Dhe nuk kemi gati asë për... Po u them, unë kam drejtuar fushat e vaksinimi. Kur them, është dimensione shumë të mëdha. Logistika, që nga magazinimet, transporti mjekësor, krijimi pikave, është një sipërmarrje gigante. Do të thotë sikur të na i falin neve sot vaksina. Unë po e them që nëse nesër mëngjes dikush na bëri këtë të mirë të madhe dhe na pruri 1 milion vaksina, po 2 milion, që 2 milion vaksina thonë 1 milion njerëz. Po. Prapë ne, të jenë mbytur 2 milion vaksina, sot sistemi shëndetësor shqiptar nuk i menaxhon dot. Nuk kem kujton një histori, thënë dikujt jap do të thotë çfarë do bëje me 1 milion dollar, po ti kishe, thatë, më jep një njerëz se pastaj mendoj se ç'ai bëjmë. Kështu që na sillni 2 milion vaksina se e gjejmë rrugës pastaj. Kjo është përgjigje qeveritare, është përgjigje shkencore. Petrit Vasili, në kryetari i partisë Lëvizja Socialiste për Integrim dhe ish ministri i Shëndetësisë, faleminderit që ishim bashkë. Faleminderit për mundësinë. Nderuar teleshikues, do të kalojmë tani në një ndërprerje të shkurtër publicitare, rikthehemi më njëherë pas pak.